Tani kalojm tek çështja. Po. Po. Kujtë nuk ka konsultime, ju s'keni kërkuar konsultime. Po, pra, po. Tani kalojmë të çështja konsultimeve. Nuk ka patur ftesë zyrtare për asnjë forcë politike në vijim të koherencës dhe të qartësisë për cilën jo vetëm jam shprehur unë në raport me opinionin publik, por për cilën flet edhe gjithë legjislacioni për zgjedhjet e imponuara për shkak të vakancave që krijohen për arsye të ndryshme. Dhe për të zgjidhur këtë çështje një herë mirë ju dini iniciativat e mia që kanë qenë zyrtare si me Komisionin Qendror të Zgjedhjeve, si me qeverin, Këshillin e Ministrave, si me Kuvendin. Në të gjitha veprimet që kam ndërmarrë zyrtarisht, institucionalisht, kam komunikuar me këto institucione dhe njëkohësisht edhe me gjykatën kushtetuese për çështjen e lushnjës për cilën presim një vendim përfundimtar, zyrtar, brenda ditës sotme. Në rast se unë do të kisha bërë një... Ju lutem. Në rast se unë do të kisha bërë ftesa për partit, kuptohet që këto do të ishin drejtuar gjithë forcave politike. Nuk ka patur asë një ftesë të tilë për Partinë Socialiste, si Partinë Socialiste, sepse normalisht kjo do t'i bëj o kryetarit të partisë, i cili ka dhe shumë angazhime tjera të rëndësishme, ose do t'i bëj si pas hierarkisë, sekretarit të përgjithshëm partisë. Por sigurisht që ka patur një kërkesë informale, le të themi, po dhe zyrtare le ta quajmë, nuk u bë qameti se po nuk ka qenë një ftesë zyrtare për një konsult me kryetarin e shumicës në kuvend i cili sigurisht është zoti Balla, meqense kemi patur disa dilema të interpretimit të ligjit apo të procedurave lidhur me datën e mbajtjes së zgjedhjeve. Qëllimi im ka qenë që brenda fatit ligjore të jap kohën maksimale të 45 ditëve, që nuk ka të bëjë thjesht me kandidatët dhe forcat që do të marrin pjesë në këto zgjedhje, por që ka të bëjë edhe me vetë përgatitjen e Komisionit Qendror të Zgjedhjeve, se është një punë jo e vogël për administrimin e këtij procesi, sepse bëhet fjalë për 6 njësi, të cilat fillojnë në theth edhe përfundojnë në lushnjë. Kështu që në gjykimin në tim, konsultimi kryesor, përveç se me ligjin, përveç se me institucionet zyrtare, të cilat kanë kthyer përgjigje dhe i falenderoj për këtë, që nga KQZ-ja, që nga Këshilli i Ministrave ka dërguar dje, besoj dhe gjykata kushtetuese do ta dërgoj sot ose e maksimumi nesër.